fjalën përshëndetje në emër të bashkisë lokale të fshatit Poroj, t'i japim kryetarit të saj zotri Sadri Beadinit. Ftojmë zotri. Legendar. Vitet kalojnë si ujë që rrjet dhe pas vendit lanë gjurmët, njështu si lumi që lenë pas gurët. Tërmërisë të banorve të Porojt, Gjepqishtit, Gjermës dhe fshatrave për rrëm, të cilët 5 vjet ma paru bom bau portave të mdha policore në mbrojtje dhe shkollën Shqipe, sot krenar presëm misafirët të onë të nderuar, përpajtësues të Universitetit të Tetovës, krijetar të komunave, përpajtësues të partive politike, përpajtësues të zyqatës të përndjekurve politik, përpajtësues të konfesioneve petare dhe gjithë miqë të dëshamirës të ti manifestimit në nështorë. Për krenarit e treguar dhe trimrit e treguar, sot 5 vjetë mbas asaj dite bajmë shpallosin e pakatës për kujtimore të orës të parë të mësimit në Universitetin e Gjuhës Shqipe, në Universitetin e Tetovës. Prandaj, ju dëshiroj momente të kaqme në këtë ditë festive. Ju falenderoj. Falemnderojmë zotrin për fjalën përshëndetje dhe tash ftojmë figurën e ndritur që u bëri sfidë të gjitha fortunave vetëm për të realizuar njërë nga pytat më të vëzore të qeshqes kombëtare, shkollimin sipëror, i cili me vendosmëri e fillon, e zgjeron, e lartëson kulturën, artin dhe shkencën tonë. Ftojmë rektorin e nderuar, profesor doktor Fadil Sulejmanin. Të dashur vëllezër dhe motra të Poroj legendar, të nderuara zonja dhe zotrinjë, dëshiroj t'ju përshëndes ngrohtësisht dhe t'ju falenderoj për këtë pritje të përzemërt dhe madhështore që na bante në emër të studentëve, të profesorëve dhe të punëtorëve të tjerë të Universitetit të Tetovës dhe të Universitetit të tuaj të Porojt, tonit të përbashkët. Shumë përbashkët. Para 5 vjetësh ne kemi qenë këtu së bashku për të përshëndetur fillimin e punës e universitetit, por njëkohësisht edhe të mbrojtur atë nga forcët obskurantiste maqedonase që mundoheshin me çdo kusht të pengoj punën e arsimit dhe të arsimimit të shqiptarve, të krijimit të kuadrove tona. Por me gjithatë, ashtu si gjithnjë në historinë e njerëzimit, edhe kësaj radhe ata pësuan disfat, kurse populli, universiteti fitoi që të dalim në ndim fëmijëve tanë, gjeneratave tanë të ardhshme, që një ditë edhe ata të ndihen të sigurt, të lirë në trojet e tyre etnike. Dhe sot kemi pse jemi mbledhur këtu t'i festojmë kujtimet tona të pavdishme të themelimit me aq sakrifica të Universitetit të Tetovës. Kemi pse të jemi krenar para botës se bëmë një punë të mirë, jo vetëm për ne, por për mbarë njerëzimin, një punë të madhe, humane, fisnike, për të cilës çdo kush do të ketë dobi. Patëm dhe kemi për krajnjen e parezervë
autobuzës, me që bota është shumë për para armiqve të arsimit tonë në Macedonin, bota ka tjera kuptime, tjera mendime, dhe prej fillimit ajo në edha të pakën për krajën morale, dhe vazhdojnë të në mbështetë gjithë një ematetër për një punë që i përket shkencës, kulturës, që është një punë e shejtë e dashur edhe nga popullin, edhe nga Perëndia, dhe ajo gjithë se si do të shkoj për para, do të korë suksese të një pasnjëshme ashtu si që kori Universiteti i Tetovës disa vargje fitore shteti, të cilat ne po i festojmë këtu. Pra kemi një arsye që këto t'i shënojmë edhe në mënyrë figurative, me një plak përkujtimore që do të themi edhe atje fjallën tonë që në bën madhështor dhe i me këtë i tregojmë gjdo kundërshtari tonë se nuk ka loj me universitetin, se të qkojmë në këtë rrug deri në fundë, me tjenë se dim se është rruga më e prejkë të kemi zgjedhë rruga arsimit. Kjo është në të mirë tonë të përgjithshme, pra jo vetëm të shqiptarëve, por edhe të bibetarëve të tjerë të Maqedonisë. Dëshiroj me këtë rast të theksoj edhe deklaratat, fjalët, mendimet e ndryshme në mjetet e komunikimit tonë masiv, se dikush nuk është për këtë universitet, se dikush patjetër nuk ka guxim sa punë edhe emrin e këtij universiteti, se mos po ja prishë jetën armikut të arsimit të tonë dhe të humbë pastaj beneficionet që i ka dhënë ai në pushtet ku merr pjesë. Se duhet të bëjmë disa shkolla të tjera, duhet të bëjmë një universitet të tjetër, të cilin do të quajmë në një shkollë të madhe, pra bëjmë diçka me porosi të mundtuar, të dirigjuar prej lart, dhe u tërheqim vërejtjen, sidomos atyre që jo që nuk bëjmë diçka për universitet, por edhe penguar të patë sot të mos nga pengojnë në këtë pun, nëse nuk mund të japin kontributin e tyre atje ku janë, të në lanë që këtë universitet, këtë institucion të lartë të arsimit kombëtar kulturor në Maqedoni, të shkojmë përpara me sukses si deri më tash, dhe të jemi me popullit, të mos jemi me pushtetin. Ata duhet të kenë frikën e popullit dhe jo frikën e pushtetit. Pushtetet, qeverit, partit, shkollëvin, universiteti është i përhershëm, i qëndrueshëm dhe mbetet këtu. Në të kundër të vetëm do të tërprohen për abotës dhe për pjekjet e tyre do të të shtot. Njësoj, sigur posoj, disfat edhe fakulteti pedagogik në Shkup, i cili unë ngrit me dy grupe mësimore në gjuhë Shqipe kunder Universitetit të Tetovës, dhe e pam të gjithë se nuk pati forcë të pengoje këtë universitet të popullit. Pra edhe tash, të gjitha të shkolla, variante, qofshin si probleme të shtulit apo të dikujt të tjetër, do të bjen në ujë, dhe autorët e tyre, qofshin aty edhe në ndonjë shqiptar, do të tërprohen dhe nuk do të kemi sukses, por mund të na pengojnë në rrugën e zyrtarizimit të mirësim të këtij universiteti, që ajo ka mundur edhe herët të kryhet me sukses dhe mund të zvaritet edhe ndonjë kohë kjo punë, që një ditë do mos do të zyrtarizohet në interesin tonë, ashtu si që kjo universitet me të drejtën e autonomisë dhe të përzgjerim me të gjitha ato fakultete dhe që i kërkojnë sot koha moderne dhe nevoja e popullit tonë. Ne jemi të vendosur aty,
qëndron prapa studentët, intelektualët të Mirëfillte, edhe politikanët të Mirëfillte, dhe këtu do të ketë kushtet që do ta përqajë popullin dhe ta pengojë këtë universitet i cili është themeluar me gabimin e me gjatë, me lotë, me burgje, me rënime shtëpishe, plaçkitje, me përkosje, dhe për të gjitha këto sakrifica që i dimë ne, të gjitha i kemi shumë të freskëta, dhe ata që nuk bën gjë për këtë universitet, ata që kur e themelua kjo universitet ikën nga ky poroj, ikën nga Tetova dhe morën rrugët e Evropës për të fshehur disa muaje, sot më së paku kanë të drejtë ata që ta pengojnë këtë universitet, ta reduktojnë këtë universitet, ta krasitin, ta presin, në asnjë mënyrë. Kjo universitet është i popullit, u themelua me djersën, me gjakun e popullit. Dhe do të ketë forcë njerëzore që mund të të pengoj të ndalë. Gëzuar këtë festë dhe të miru pafshim në festat e tjera me shumë fakultete, me shumë palate dhe universitete. Ne pastaj zbulojmë pllakën përkujtimore të këtij universiteti, të nesërmen bëjmë hyrjen, prerjen e shëritit në objektin tonë, në shtëpin tonë, në palatin tonë, historik të universitetit të Tetovës. Dhe kjo është një dëshmi tjetër se këtu nuk ka të ndalur. Ne do ta bëjmë tonën, kjo është në të mirën e gjithëve, e të tjerët gjithnjë do të pësojnë disfata dhe do të turprohen para historisë. Ju falenderoj, ju dëshiroj. Shëndet. Falenderojmë rektorin për fjalën përshëndetje dhe çmojmë lart vendosmërinë dhe punën e tij. Ne ftojmë njërin ndër profesorët e parë i cili ishte dhe do të jetë në mesin e studentëve sa herë që e do nevoja, zotrin Nevzat Halilin. Porojnë legendar, të jo legendar. Unë personalisht si qytetar i këtij fshati, falenderoj prezencën kaq masive të gjithëve, falenderoj profesorët të universitetit, ata që ishin në radhët e para, kur u dashë themeluar universitet, ata të cilët lejuan jetën e tyre, familjet e tyre, ata të cilët ishin në gjendje në çdo moment të flijonin çdo gjë apo çtrim. Unë më thënë çmimi i universitetit, çmimi i arsimimit të një populli është i të mëtë që më qëtë mjetë i tjetër të kësaj botë. Është krenari shumë e madhë që kanë marë, që marim pjesë sot, ka të shumë njerë, ka të shumë qytetarë, ka të dashamirës të arsimit. Kështu ka qenë prezenca më të vike edhe në ditët e ndajtës orëve të parë të këtij universitet, me prezencën e shumicës të këtyre profesorëve të universitetit, të cilët nuk u friksuan nga pytat e armiqve të arsime që qëtë. Ditëve të fundi kemi gëtar televizive të shumë të lidhur me zyrtarizimin e universitetit të vetor. Kam përkraur dhe përkraur përërisht në reagimi shumë e vëndë në rektorit universitetit me propozimet e Max van der Stuhl, i cilë universitetin e Tetovës hala prej kur e existon 5 vjetë nuk e tim kur ta vendohet. Universitet privat ta finansojnë, mos ta finansojnë. Shteti i Maqedoni, shqiptarët nuk janë të vuar, nuk janë të atëm nga venera dhe nga masë. Shqiptarët nuk kanë qenë shumë mija vjetë për para se të vinë. Shtullat për para se të vinë. Lëzër Kishevski për para se të vinë Gligorovi dhe pasarësit e ti. Në asnjë mënyrë nuk mund të pajtohemi që Universiteti i Tetovës të ketë statusin e një institucioni privat ta financojë popullin. Na mjetet tona nuk duhet t'ia japim këtij shtet. Nëse ky shtet vazhdon edhe më tutje. Në një këtë institucion, krapa cili qëndron 99% shqiptarëve përveç koltukxhive të përbetuar, të cilët për një koltuk janë gjendje jo vetëm të hapën universitetin, por çdo gjë që i përket shqiptarëve, unë mendoj se ata njerëz duhet një moment të më parë largohen.
Nuk kemi nevoj për njerës të cilët derigje flitin, na jemi patriot, na do flasim Shqip, na universitetin, nuk e legalizojnë ata, asë njëherë nuk janë grejt. Unë mendoj, nuk duhet këtu të merë me qështje politike, është ishte turp, shumë i math, i deputetve shqiptarë, ndonë se dhe të pranishëm, është dhe ashtë jenë këtu gjitha përfesusë, gjitha partive politike, një farë mini Filip ish, kryetari Unioni Studentëve, kërkoj krematoriume për shqiptarët edhe për para gjithë botës tha, unë jam lua për ju shqiptarët, një deputet shqiptarë nuk e ngrejti zërën. Universiteti i Tetovës do tjetoje prapa ti që ndronë poroj, prapa ti që ndronë gjithë shqiptarët anë e kanë të botës. Edhe një ju falenderojmë, dëshiroj të takojmë i këshu në përvjetore të shumëta, dersa universiteti do tjetoje djesa të jetojnë shqiptarët, na do qëkojmë kjo gjënëra, do vinë tjerë, universiteti nuk vdes asë njëherë, miru pafshim. Falënderit për fjallën për shëndetëse dhe tash ftojmë kryetarin e Unionit të Studentëve, zotri Jusuf Zenelin, për fjallën për shëndetëse. Të nderuar student, profesor, zonja dhe zotrinj, vëllezër dhe motra, të nderuar arsimdashës, të nderuar qytetarë të borojt, e nderuara rini, më lejoni që në emër të Unionit të Studentëve të Universitetit të Tetovës që përshëndesim gjithve dhe mirë se vini në ditët solemne festive të Universitetit të Tetovës. Jemi këtu në shenjë mirënjohje të ligjëratave të para me studentët e Universitetit të Tetovës me ditën në të cilën u nda e bardha nga e zeza apo drita nga e zeza. Po ashtu sot në mesin tonë gjenden edhe fritët e para të këtyre studentëve, gjenden studentët e diplomuar të cilët pa dyshim me aftësitë e tyre, me potencialin e tyre, po kontribojnë në mirëqenjen e studentëve dhe të universitetit në tërësi. Më lejoni që edhe njëherë të përshëndesim të gjitha ata të cilët kontribuan, të gjitha ata të cilët Universitetit të Tetovës, gjithësisht studentëve, në qëtën pranë qëndra ditët e parë, dhe natyrisht po kontribojnë dhe do të kontribojnë në mirëqenjen e studentëve universitetit në të vetmin opcion, Universiteti i Tetovës, Universiteti i Tretë Shtetëror të Republikën e Maqedonisë, dhe finansuar vetëm nga buxheti shtetëror. Ju dëshiroj të kaloni sa më mirë ditën festive universitare. Gëzuar, faleminderit. Dhe ne falemderojmë dhe në emër të profesorve të pranishëm në ligjëratat e para aftojmë dekanin e fakultetit juridik profesor doktor Abdullah Aliun. Të nderuar student, të nderuar profesor, të nderuar misafir, të nderuar dashamir të Universitetit të Tetovës, të nderuar krijues të artit, shkencës, kam një nder të veçantë që sot në emrin tim personal si dekan i fakultetit juridik dhe në emër të profesorve të fakultetit juridik, të studentëve të fakultetit juridik, ju përshëndes për zemërsisht pjesëmarrjen e juaj në këtë tubim madhështor për ditën e fillimit të ligjëratave në Universitetin e Tetovës, respektivisht në fakultetin juridik dhe ekonomik. Dita 17, dita 16 dhe dita 17 e shkurtit të vitit 1995, do të mesen një datë historike për fillimin e arsimit Shqip, për fillimin e arsimit superior Shqip, si në lëmijët tjera e në veçanti në fushën e drejtësisë. Ne që ishim prezent me 17 shkurt të vitit 1995, na kujtohet një ditë shumë dëshiruar, e rëndë, por e pranueshme për të gjithë shqiptarët e Republikës së Maqedonisë. Andaj në këtë moment, ndij një nevojë dhe krahasi që ti përgëzoj të gjithë ata qytetarë të
Të gjitha ta qytetarë shqiptarë që ishin prezent me datën 17 shkurt, që e mundësuan të mbahen ligjëratat në mënyrë të rregullt dhe rrezikuan veten e tyre para militarëve apo para forcave policore dhe neve na krijuan kushte që ta mbajmë mësim në mënyrë dinjitoze. Po ashtu, kam obligim të veçantë që në emër të profesorëve t'i përshëndese dhe studentet e gjeneratës e partë të fakultetit juridik, të cilët morën guzimin që në atër e thana të jashtëzakonshme, të jenë prezent në këto salat e këti fshatit dhe në mënyrë të dinjitoze t'a kryin ditën e partë të mësimit Shqip. Ata student, edhe pse e fillun ligjëratën e partë, jo vetëm që ishte dëtirë dëshire e popullsisë shqiptare, por ajo muar dhe një kohë shpirti tyre. Falënderit për mirë kuptim. Falënderojmë. Me studentët që i ka andalën sot të një të ri. Ato janë Piuta Kamberi me poezin Festa e Maratonës dhe Ali Qerimi Emër jam shueshëm. Por jo me kalin e Trojës, ju mi hapët shtigjet, e unë në cak nuk u përpëlita. Dikush me ndoj se po vdes në malkoj që në bark të nënës, në quaj t'i kosh një pajet. Takëzimin tim nuk don t'a di, s'ka rëndësi, se unë ndiej si rritën në zemë tuaja. Më përjetësuat në faqet e lakishme të historisë të mërë. Emër jam shueshëm. Për ty pëndoj. Në zemën tënde rritem. Ushqemi me emërin tënd. Krenohemi me gjakun tënd të derdhur. Për tokë, flamur, e dituri. Sot këngoj këngën bashkë me miqtë të mi. Dituri e falur nga anë jote. Më bëhet melodi. Të shohë të ngritur, do të pavdekshëm që s'mplakesh kur. Ndaj edhe kënga jote s'mëndalet, shpresa s'mëndet kur. Kur të shohë e vet një rrug, urë mbi lumë të pakalueshëm. Ndaj edhe emri jote universitet, mbetë të t'jam shueshëm. Barbarët duhen të të djegin, të zhduken emrin tëmë. Po si kur edhe 7 pash në tokë të t'fusnin, të të bënin hi e të djegnin, të bëj hi. Por emri jote është shpresë vetëm e jona, që mbin përsëri. Ju falënderit. Këto ishin krijuar aty ku e la dënaimi do ta vazhdojnë këto. Dhe në vazhdim ne do të dëgjojmë një recitim nga Rita Halili, Ditën e re duke pritur. Oh,
shkëlqim. Horizontet të shtrimi, mbushur hare, dhe rezët e djelet mbi ve, që në shdo atin për trimi, në shqia rritën e re, bim perdet e natës, pejt e zes e të këtuar, dhe së nga pejt i shpatës, për gjatët lindje e kuqeruar. Për vjen dita e re, fushat i përshëndet, në një mësi kalinje të shqetsuar, që valen si valet me te, të verë, si natë të prarur. Për vjen dita e bardh, në qafër e bimës e re, të mesythat e bashkimit, të mbjell e vëndërme, në mundër të shpëtimit. Për vjen dita e re, që në shpët bardhosh e rritet, gjumin ton të gjatë, nga si të në heq me njëherë, për vjen dhe rritë, mbi këtë dhe. Valozi Beri i interpreton një di muzikore, le ta ndjekim. Përzemërsisht e falemnderojmë zotriun për fjallën përshëndetje. Kështu që mbrin dhe përshëndetje të tjera. Në emër të Komisionit Qendror për Fondin e UTS nga Gjermania me Selinë Bon, kryetari i Komisionit Qendror për Fondin e UTS, Hajredini, ju përshëndet, pra e përshëndet këtë tubim madhështor. Një përshëndetje tjetër. Në emër të shoqatës miqt e Universitetit të Tetovës, për Zvicër kryetari Shaban Ipqia dhe nën kryetari Niaziz Selimi, përshëndet tubimin madhështor. Gjithashtu dhe ne përshëndesim. Oh,
Kjo preshef akuma ndova, e shumë po që marit ati kure na erdhen. Bashk me Bajram Torin e Idris e Ferin.
shifte lise, shletoj faqet e historise, futem në kote i lirise, shpërit e një vrullio i krenarise. Ju turi greku dhe romaku, turi ku slavi e pomaku.
Thank you.